28 janari është vetëm fillimi. Ja fjalën unë ju. Por me 8 janar, në kundërshtim me thirrjet tona, u kalua një vije kuqe. Një vije kuqe që na ndan dhe që duhet na ndajë një herë për gjithmonë. Ditën e sotme Sali Berisha ishte në miting të madh në Shkodër, në bastionin historik të tij, kurse Lulë Zimbasha shkoi në qytetin e Firit, ku kishte dhaj sallën plot të përplot me demokrat. E ndërsa nga qyteti Verior, Sali Berisha akuzonte Bashën si njëri të Ramës. Çkërkonim ne dhe çkërkojmë ne me 8 janar. Se 8 janar është vetëm fillimi. Ja fjalën unë ju. Protestat tona s'ndalen gjerë fitoren tonë. Dhe vërteta është që atë Selinë absolutisht do t'a çlirojmë nga bandat dhe blindet e turpshme. Mos kenim dyshje. Thirrja ime për partner ta ndërkombëtar. Ndauni nga Lulë Zimbasha, se atë e pret vrimë e miu nga ky revolucion që nuk ka të ndalur. Nga Firi Basha tha se duhet të shikojmë nga ardhmja dhe jo nga shkuara që është Sali Berisha. Me dhunë as nuk mund të shantazhohen, as nuk mund të zaptohen, as nuk mund të kërcënohen dhe as nuk mund të detyrohen demokratët, as institucionet e demokratëve, as kryetari, as kryesia. Në djallë shkoft e shkuara, heci për para drejtë ardhmes. Drejtë ardhmes e cila nuk ka përqenë e prekshme për shqiptarët. Pa mundur, pa larguar, regjimin e Edi Ramës. E nga sa pamësot, nuk duket e letë përbadhja Berisha Basha për elektoratin demokratë. Fieri tregoj se ka njërës pas vetes Lulë Zimbasha. Akuzat se janë blerë ato që ishin në salë nuk bindin më njëri, sepse mund të blesh 10 apo 20 vetë, por jo një salë të madhe ku kishte qindra vetë në fierë. Lulë Zimbasha nuk kishte zgjidhje tjetër, përveç se të shkojë në çdo rreth të Shqipërisë, dhe ky është një test për të parë se nga anon realisht baza demokrate. Edhe slogani sot në fierë shkruan të zgjedhim të ardhmen, duke nënkuptuar se e shkuara e Berishës po harrohet. Testi i sotëm në fierë po tregon se nuk është krejt ashtu siç duket, se këto muajt e fundit të gjithë demokratët janë me Berishën. Natyrisht që Bashën pas fierit e presin takimet e tjera, ku do të ketë episode nga më të ndryshmet, pasi për herë lufta brenda llojit është shumë më e keqe se sa me armikun. Dje në Tiranë dhe sot në fierë, jepen sinjalet se Lulë Zimbasha po zbret tek demokratët e ku ballafaqimi me Berishën do të jetë një sfidë e madhe, por që duhet për të shpalosur të vërtetën e munguar se kush e ka realisht bazën demokrate. E nga këto ballafaqime do të sqarohen militantët të cilët akoma janë të traumatizuar nga përçarja brenda Partisë Demokratike. Ndërkohë Sali Berisha ka një strategji që të shkojë në çdo rreth për të mbajtur të karikuar demokratët që mbeten fanatik të tij apo që janë të zhgënjur me Lulë Zimbashën. Më pas në zgjedhjet e pjesme vendore, të cilat mund të jenë diku nga fundi i muajit mars të këtij viti, Sali Berisha do të vendosë kandidatët e tij në të 6 bashkitë, duke synuar që të nxjerr Bashën dhe partinë e tij pa asnjë fitues. Në të vërtetë dueli mes Berishës edhe Bashës do të jetë në Shkodër. Aty do të jetë Voltana Ademi, kryetaria aktuale e bashkisë e cila me gjas do të jetë kandidate e Partisë së Berishës. Prezenca e saj sot në Shkodër në takimin me Berishën e nënkupton këtë kandidim, aq më tepër që Shkodra mbetet e djathtë dhe se Berisha duket se ka shumë elektorat. Por jo vetëm në Shkodër do të jetë përballje me Berishën edhe Bashën, por dhe në Durrës, Dibër dhe Vorë do të kemi tjetër përplasje të fortë si bastionet të së djathtës. Përsëri Berisha dhe Basha do të han kokën e njëri tjetrit, që mund të sjellin fitore të Edi Ramës. Dueli midis tyre sapo ka filluar në bazën e Partisë Demokratike. Pritet të shikojmë se si do të pritet Basha në rrethet e tjera. Sot në fier tregoi se ka mbështetje, por është vetëm takimi i parë. E ndërsa nga Shkodra Berisha deklaroi vendosur se do të marrë me çdo kush Selin Blu. Pra me pak fjalë, akoma nuk ka mbaruar 8 janari nisur.